Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të analizojmë impaktin dhe pasojat që ka agresioni rus në Ukrainë në jetën politike dhe të sigurisë të kontinentit evropian dhe të perëndimit në përgjithësi. Do ta shohim edhe me qëndrimin që këto institucione tashmë të galvanizuara dhe të tonizuara po mbajnë drejt Ballkanit problematik. Për ta bërë këtë bisedë, un kam kënaqësinë dhe privilegjin që në lidhje direkte nga Warwick në Angli të kem doktor Andy Hoxhaj, i cili është lektor pra në Universitetin e Warwick. Doktor Hoxhaj, ju falenderoj sinqerisht që gjetët kohë për të bashkëbiseduar. Shumë kënaqësi për mua dhe falenderoj shumë për testin. Si gjithmonë shumë kënaqësi të jem në Euronews. Ju falenderoj. Zoti Hoxhaj, për tej tragjedisë njerëzore, duket se agresioni rus në Ukrainë po shkakton një lëvizje tektonike në marrëdhëniet gjeopolitike dhe gjeostrategjike të gjithë globit, por të fokusohemi në Evropë. Duket sikur e gjithë fabrika e sigurimit që kemi patur për gjithashtu dhe politikat, po rishikohen dhe kjo është një situatë sa tragjike dhe interesante për sa i përket ndryshimeve të dinamikës dhe po shikojmë që në shumë fusha të ndryshme të politikës po ndryshohen duke filluar nga siguria, nga politika e jashtme dhe nga emigracioni. Doktor Hoxhaj, personalisht më ka bërë përshtypje fakti që letargjia dhe anemizmi me të cilën i referoheshim Bashkimit Evropian dhe të gjitha institucioneve brenda gjirit të saj në Bruxelles, Strasburg e tjerë, duket sikur po zëvendësohet me një reagim shumë dinamik, shumë politik, institucional, madje edhe me veprime konkrete. E keni dhe ju këtë perceptim? Duket sikur ka një zgjoje, dashë deri para pak kohësheve ishim duke folur për rrymat populiste, po ato kryesisht kanë qenë edhe të suportuara nga Rusia, por ne vetë shikojmë që sa Europa ka patur lidhje me Rusinë për sa i përket gazit edhe energjive të ndryshme, dhe kjo po shikohet më hënë që pa avarësia që neve ka patur Europa në këtë rast drejt Rusisë, ka qenë me goxha impakt, edhe kjo tani po krijon një frymë të re për të ndryshuar këtë sikurs. Gjithashtu, që është edhe me interes për Ballkanin, është edhe një diskutim shumë serioz për sa i përket politikës zgjerimit, për shkak të çfarë po ndodh në Ukrainë. Doktor Hoxhaj, agresioni rus gjithmonë e më tepër duket sikur është shndërruar tashmë në një vit të qartë demarkacioni mes dy sistemeve, dy ideologjive, dy filozofive, por në të njëjtën kohë duket sikur është dhe po arrin të shpjegohet në shumicën e vendeve edhe si një vit demarkacioni mes së mirës dhe së keqes. Po, kjo është goxha e qartë, sepse në si që po e shikojmë, në Rusia da kanë kaluar disa ligje dhe madje dhe po i burgosin kur çdo që del kundra kësaj propagande që edhe lufte që ka po ndjek Rusia, dhe kjo e bën më të thjeshtë edhe për njerëzve për të shpjeguar që në vendet ku neve jemi dhe ku aspirojmë apo si duhet të jetojmë, janë të lirë, ku të gjithë mundet të shprehin opinionet e tyre dhe të jetojnë në harmoni, kurse ne po shikojmë në Rusi, më në po shtypet kushdo që del kundra sistemit të Putinit. Dhe ndërkohë kanë filluar edhe demonstratat apo protestat e para të formave nga më të ndryshme, qoftë disi masive në përrug, por edhe format të ndryshme protestash, të cilat në opinionin tuaj a shënojnë një lloj plasaritje apo një lloj krizje brenda monolitizmit të autokracisë ruse? Sigur, deri tani, më duket që kur Rusia ka qenë shumë pranë sistemit të Putinit, dhe ai ka patur një mbështetje të jashtë zakonshme. Por, sa duket, ka një kritje të kësaja dhe kjo do të shikojmë se sa të zgjasë kjo luftë, sepse ne po shikojmë edhe ushtarët. As kush nuk do të luftoj më për Putinin, sepse këtu nuk kjo është luftë e Putinit, nuk është luftë e Rusisë. Dhe kjo do ketë pasoja, mi po do duket në vazhdim. Në ka shumë rusë edhe ka një heshtje të madhe, ndofta,
sepse janë në një sistem deklarar që nuk e duan më atë si sistem, duan që të ketë një ndryshim dhe nuk janë dakord me këtë luftë që po bëhet. Doktor Hoxhaj, Bashkimi Evropian dhe Komisioni Evropian kanë qenë shumë aktiv dhe ndryshe nga herët e tjera, qoftë Këshilli, qoftë Parlamenti, qoftë Komisioni kanë qenë shumë dinamik dhe kanë përshtypjen që kanë kaluar tani nga artikulimi shumë i drejtë dhe i qartë dhe as pak evaziv, ndoshta edhe në veprime konkrete dhe doja të tërhiqja vëmendjen tuaj tek ndarja e fondeve për fushën ushtarake që ndodh për herë të parë në historinë institucioneve europiane. Ju si e shihni këtë reagim? Ky faktikisht është një ndryshim goxha i madh sepse BE-ja nuk ka dashur asnjëherë të jetë fshir ushtarakisht dhe në këtë rast po bëhet një ndryshim edhe ndoshta e ardhmja e saj në këtë fushë do jetë kundrejt ndryshme, ndoshta do kemi një arkitekturë të re për sa i përket sigurisë. Po mirë po duket që Ukraina është shumë pranë vendeve të BE-s dhe kjo ka dashur një ndihmë të re. Por unë çfarë do të theksoja është që për momentin, si në Francë dhe në Gjermani që ka qenë dy vende që ka qenë kundër zgjerimit të mëtejshëm të BE-s, plasin populli, dhe sondazhet e fundit që janë bërë, ato janë rritur. Tani në Gjermani e mbështesin zgjerimin e BE-s diku te 62%. Dhe ajo ka qenë gati 20% më ulët përpara se të fillonte lufta dhe kjo tregon që dhe institucionet po dhe politikbërësit veprojnë në bazë të këtyre. Pavarësisht se thonë që sondazhet nuk i lexojnë apo nuk i shikojnë, por shikojnë se për arsye tani dhe popullit evropian kanë një mbështetje që BE-ja të jetë më aktive dhe të shkojnë ndoshta drejt një zgjerimi të mëtejshëm për të siguruar që të ketë paqe dhe kolaborim. Doktor Hoxhaj, duke qenë se e prekët zgjerimin, janë dy vende të Ballkanit perëndimor dhe më saktësisht Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria, e cila kanë vite, të cilat kanë vite që presin për të çelur negociatat jo për t'u antarësuar. Fillimisht ishte ndryshimi metodologjisë nga ana e presidentit Macron disa vite më parë dhe tani ishte vetoja bulgare e cila nuk lejon çeljen e negociatave. Në optikën tuaj duhet që këto vende, pra në këtë rast Bullgaria të çedoi nga linja e saj hardline, apo nga ana tjetër duhet një mekanizëm i ri rregullator i Bashkimit Evropian që të mos i lejë të drejtën e vetos një vendi që për shkak të një pakënaqësie, cila do qoftë ajo të frenoi kur vendet e tjera janë të gatshme ta pranojnë. Është shumë e drejtë kjo që thatë, për momentin ka një diskutim shumë të madh dhe ka filluar që kur ka pas probleme me sundimin e ligjit në Poloni dhe në Hungari, për momentin të hiqet sistemi që të gjitha vendet e BE-s duhet votojnë, pa të miratohet një vendim dhe duan që ta bëjnë me shumicë të 2/3. Ka një propozim në Parlamentin Evropian, dhe por ka patur nuk ka patur shumë progres sepse disa nga vendet anëtare nuk duan ta heqin këtë vetos, për arsye për shkak të vendeve të vogla si Malta apo Kipri apo Shqipëria dhe ka të njëjtën vlerë për sa i përket votës sa mund të ketë Gjermania apo Franca kështu me radhë. Tani kjo do ngelet për të parë, po duket që do ketë një ndryshim të kësaj dhe nëse kjo do ndryshojë, atëre dhe për neve do jetë shumë më mirë sepse disa nga vendimet pastaj do merren me 2/3 dhe do ketë më shumë avancim. O për sa i përket edhe kësaj paketës dhe vendimeve, një nga diskutimet që po bëhet aktualisht për sa i përket paketës së zgjerimit, është edhe vendet që duan të antarësohen të kenë pak më shumë zë për sa i përket disa nga vendimeve, sepse disa nga këto vendime do ketë impakt edhe të neve, si që qofshin politikat për klimën, apo për energjinë, apo për marketin digital e kështu me radhë. Po, doktor Hoxhajt, doja që të ceknim në këtë proces politik edhe Kosovën në dy elemente. E para dhe ajo që është më e rëndësishmja është fakti që 5 shtete antare të Bashkimit Evropian nuk e njohin Kosovën si shtet të lirë dhe sovran. Në këtë realitet të ri geopolitik dhe geostrategjik të krijuar pas agresionit rus në Ukrainë, ju mendoni që këto 5 vende mund të kenë një qasje disi të re ndryshe përsa i përket Kosovës për ta integruar atë në Bashkimin Evropian?
Duket sikur do ketë një qasje të re, për shkak sepse tani kanë filluar të shikojnë që impaktin që Rusia ka, gjithashtu dhe Rusia e vogël në Ballkan, Serbia. Por unë çfarë do theksoja që është shumë interesante, për momentin është një çështje në gjykatën evropiane, për sa i përket njohjes Kosovës në disa nga institucione dhe programe të BE-s që ka quar Spanja, dhe vetëm dje u zbulua argumenti dhe opinioni që ka bërë avokati i përgjithshëm i gjykatës evropiane, dhe ajo si vendim gjykate do jetë shumë i rëndësishëm për sa i përket edhe Kosovës në integrimin të disa nga institucioneve të BE-s. Kështu që qoftë ajo do ketë sukses, bendoj se Kosova do jetë në rrugën e dur, po unë mezi po e pres si do dali vendimi kësaj. Po, me gjithatë, doktor Hoxhaj, të gjithë dim që këto 5 vende antare të bashkimit evropian kanë arsyet e tyre të brëndshme. Në këtë rast, ndoshta më shumë nga të gjithë Spanja, me që ju e përmendët edhe si relator të kësaj çështjeje. Por, duke qenë se tashmë gjërat siç e diskutuam më herët mund të shihen shumë më bardhëzi, edhe vetë Spanja, apo Greqia, apo Kipria, apo Rumania, apo Slovakia, mund ta kuptojnë që do të jetë në mirëqenien e tyre, në të ardhmen pozitive të tyre dhe të gjithë kontinentit, angazhimi i një vendi paqdashës siç është Kosova. Natyrisht që po, po neve nuk duhet të harrojmë që për fat të keq, akoma disa nga rrymat fetare luajnë shumë rol për sa i përket në mënyrën se si shikohet vendet e Ballkimit e Ballkanit. Dhe kjo ka një impakt negativ, se këto vendet që ti po the kryesisht janë ortodokse dhe katolikë. Dhe për fat të keq, në politikë këto akoma vazhdojnë, lexojnë dhe shikohen. Brezi Millenium nuk është se ka një lidhje kaq të ngushtë për sa i përket marrëdhënien që ka me FEN, dhe kjo shikohet, dhe kjo hera-herës aprovohet apo shikohet. Dhe ju mund ta shikoni, për shembull, disa nga vendimet që bën Serbia, dhe ndonjëherë shikohet sikur është progres. Përkundrazi, që ai është vetëm thjesht një fort. Mirë po, situata e re aktuale po e ndryshon pak optikën e kësaj, dhe mendoj që duhet të ketë një lobi më të fuqishëm nga miqtë dhe shtetet që janë miqtë të Kosovës për ta zhbllokuar këtë. Po, doktor Hoxha, edhe një element i rëndësishëm që ka lidhje direkt me Kosovën është edhe çështja e liberalizimit të vizave. Bashkimi Evropian i vendosi shumë detyra shtëpie, të cilat u kapërcyen të gjitha me sukses, dhe ende kjo çështje është në impas total. Për sa i përket liberalizimit të vizave është absurde, mund ta themi në një fjalë sa më pak diplomatike, sepse BE-ja i ka liberalizuar me Ukrainën, gjithashtu i ka hequr edhe me Kolumbinë. Edhe një nga ato që argumentet që kanë disa nga vendet e BE-s, thonë që po ti heqim, të mund krimi organizuar do lëvizim më kollaj shumë e radhë, nuk është e drejtë, sepse si që zura në më lartë, në Kolumbia s'ka fare lidhje për sa i përket nga ana gjeografike me BE-n, dhe ata i kanë hequr vizat. Kështu që është thjesht një vendim politik, dhe është një lobim i fuqishëm që ka bërë Serbia dhe Rusia për këtë. Por në qoftë se BE-ja do që akoma të vazhdoj që të ketë një prezencë të mirë në Ballkan, dhe që ta ruaj atë prestigjin që ajo ka, po dhe gjithë atë investim që neve kemi bërë, atëherë duhet vërtet ta zhbllokoj dhe duhet që ta mbaj fjalën për çfarë ka premtuar. Të kalojmë tek një element i rëndësishëm i kësaj bisede, doktor Hoxhaj, për sa i përket NATO-s dhe misionit të saj. Për herë më tepër tani kur gjërat duken shumë bardhëzi, pozicioni dhe e ardhmja e NATO-s duken më të forta se kur. Në këndvështrimin tuaj, ju mendoni që e ardhmja e NATO-s do t'i shuaj të gjitha përpjekjet që bëhen për të krijuar ndoshta dhe një sistem evropian të sigurisë? Kjo duket ditë për ditë edhe më e qartë që përpjekja për të patur një arkitekturë të re evropiane me vendet e Bashkimit Evropian është një iniciativë që ka marrë Franca dhe Gjermania, por nuk e shikoj që kjo do realizohet se për shkak të situatës që ka ndodhur, gjithashtu të gjithë vendet që janë në kufi me Rusin, janë shumë pro NATO.
Gjithashtu po shikojmë që edhe Suedia dhe Finlanda po e diskutojnë hyrjen e tyre në NATO. A ka qenë një vendim i tyre që të ishin më neutral më përpara, por kjo ka ndryshuar aktualisht. Dhe unë nuk e shikoj që përpjeket që kanë qenë më përpara për BN të ketë një arkitekturë të re të sigurisë do ndodhi. Për shkak se është edhe pak nuk është në ADN-n e BE-s, BE-ja nuk ka qenë gjithmonë kundra asocimit me luftën apo të ketur një framework të tillë. Po. Kjo që besoj se NATO-a vetëm se do rritet, dhe ne shikojmë që shumë nga vendet antare të saj gjithashtu dhe kanë rritur mbi 2% të GDP-së të tyre për të kontribuar në NATO, diçka që është diskutuar kur ishte Trump i president. Pikërisht, përpjekjet e presidentit Trump, por edhe të presidentit Macron, që kishin vretje serioze, bile kanë përdorur dhe epitete agresive ndaj NATO-s dhe misionit të saj, duket se janë zbehur dhe po fuqizohen gjithmonë më shumë. Faktin që ju e përmendët, Suedia dhe Finlanda, dy vende neutrale, në kufi me Rusin, po kërkojnë që ta hedhin tej këtë status neutral, këtë status quo, dhe kërkojnë të antarsohen në NATO. Kjo do t'i jepte një dinamik krejt tjetër, kam përshtypjen, arkitekturës të sigurisë rajonit, apo jo? Natyrisht që po, dhe këto së dyja si vënde, do të teksoja edhe sjellin gjyra të reja për sa i përket aleancës, sepse të dyja si Suedia dhe Finlanda e kanë goxha të zhvilluar sigurinë e mbrojtjes së tyre, sepse duke qenë se agresivi rus ka qenë gjithmonë në kufi me ata dhe hera herës shumë nga avionët rus hynë në hapësirën e tyre ajrore, ata kanë zhvilluar mekanizma goxha interesante dhe kjo mendoj ishte edhe një risi për sa i përket aleancës, por gjithashtu do ofronte më shumë paqe dhe siguri të njerëzve dhe këtyre vendeve dhe drejt ku po shkojmë. Edhe nuk mendoj, prandaj dhe Rusia është goxha agresive për momentin sepse shikon që situata dhe po del pak jashtë kontrollit. Doktor Hoxhaj, në Ballkanin ton problematik ju e përmendët bile përdorët edhe epitetin Rusia e vogël duke ju referuar Serbisë. Jo më larg se javën e kaluar presidenti serb ishte shumë i qartë. Serbia asnjëherë nuk do të antarsohet në NATO. Ndërkohë që insiston që ne duam të antarsohemi në bashkimin Europian, por kur pyetet për afatet kohore, ato shkojnë për te viti 2030. Për sa i përket zhvillimet në Ballkanet dhe në lidhje me Serbinë, është goxha interesante dhe më vjen mirë se kam parë që shumë ka deputetët europian ka filluar ta shikojnë vërtet politikën nacionaliste që presidenti Vučić ndjek. Gjithashtu ne po ta shikojmë jam bërë shumë protesta paqësore dhe gjithashtu mbështetëse të Rusisë, është një nga të vetmet vende që ne po shikojmë në Europë ku të gjithë po protestojnë për Ukrainën, ata po protestojnë në mbështetje të Rusisë dhe kjo nuk është se po shikohet mirë për sa i përket optikës. Ndjes që ju ndërhyj, doktor Hoxhaj, por për ta vazhduar më tej këtë linjën tuaj, demonstrata pro Rusisë po zhvillohen në Malin e Zi nga mbështetësit e politikës serbe në Republikën Serbska në Bosnjë-Hercegovinë nga entiteti serb dhe në Beograd, ku sondazhet më të fundit e nxjerrin mbi 80% mbështetjen për Putinin agresor. Pra, ju nënvizoni faktin që kjo situatë dhe ky perceptim po ndikon te jetë konstruktivisht dhe pozitivisht tek politikë bërësit në Bruxelles dhe në Strasburg? Parlamentarët europian po e shikojnë dhe po e ndjekin këtë si situatë dhe kam parë disa shkrimet të ndryshme që thrasin që kjo të rishikohet dhe gjithashtu disa prej tyre kanë shkuar dhe aq lart sa të thonë që të ndalohet dhe të ngri për momentin dhe negociatat që kanë me Serbinë për shkak të këtyre rrymave. Kjo do ngelet për të parë se si do shkojë përtej, por nuk është normale që një vend që është aspirate për në Bashkimin Evropian, si Serbia po mban këtë pozicion. Për sa i përket politikës së saj të jashtme, nuk e ka quar në një linjë pikërisht bashku me vendet anëtare dhe kjo është problematike. Një nga kushtet që do hysh në BE është që ti ke një rekord të gjatë
që i vendosin të njëjtën linjë të politikës së jashtme. Kështu që kjo do ngelet për të rishikuar. Mirpo Serbia e kupton që nuk do hyjë në BE në të ardhmen dhe mundohet më të jetë sa më pragmatike për momentin siç është situata, sepse plani i tyre është të zgjidhen sa herë që ka zgjedhje dhe Vučić ka patur gjithmonë një strategji që gjithmonë kur është në probleme thret zgjedhje të parakoshme dhe kapitalizon në atë moment që të rizgjidhe dhe të zgjasë mandatin. Me stofin e ti nacionalist. Ndërkohë, doktor Hoxhaj ka bërë shumë përshtypje në këtë pjesë të Europës, deklaratat e pafundme të një pjesë të leadershipit politik në Serbi, të cilët shprehen, objektivi ynë afatgjatë është antarësimi në Bashkimin Evropian, por ne nuk mund t'i dëmtojmë raportet me Rusin dhe me Kinën, duke qënë se këto dy vënde janë antare me të drejtat plota të Këshillit të Sigurimit dhe sigurisht vëmendja mbetet te Kosova. Po, qasja e tyre është pak, ndihet, sepse ata gjithmonë kanë patur një marrëdhënie dhe nuk kanë qenë goxha të hapur për sa i përket marrëdhënies së tyre me Rusin, por situata aktuale e bën pak të dyshim. Ju prekët pak Kinën. Kina është goxha interesante në këtë debat, sepse Kina po të shikoni në fillim duke sikur ishte më kra Rusis, po tani është rrethur sa i përket kësaj. Sepse Kina në planet e saj kishte në plan të bënde të njëjtën gjë siç po bën Rusia në Ukrainë me Tajvanin. Po e shikon se si të gjithë globi umbloth për Ukrainës dhe Kina është tepër mbrapa, sepse e shikon që njëjtë sanksione apo të njëjtën politikë që po bën mund t'i bëjnë edhe asaj dhe bllokojnë, sepse Kina nëse nuk do mundet të shesi, atëherë falimenton shumë shpejt. Më shpejt se nga çka ne mendojmë që është një superfuqi ekonomike. Po, doktor Hoxhaj, tërhoqi vëmendjen qysh në fillim të krizës apo edhe pa filluar ende, ajo replike ashpër dhe shumë politike mes presidentit Putin në Kremlin dhe kancelari gjerman Olaf Scholz kur u përmend Kosova. Për presidentin Putin, viti 99 ishte agresioni i NATO-s ndaj Serbisë, ndërsa për kancelarin Scholz ishte mbrojtja e një populli nga genocidi. Pra, një tezë e cila në Serbi ka shumë rezonancë dhe vazhdimisht amplifikohet. Dhe kjo sigurisht e çon atë sërish në kahë të kundërt me perëndimin e zhvilluar. Është drejt kjo që po thoni, sepse edhe në Serbi, më sa duket sondazhet, ose ato kanë qenë goxha të qëndrueshme për te, janë më pak përqindje për të andarësuar në BE sesa për mos të hyrë. Më ngati si 20-25% e serbëve duan të hyrë në BE dhe e shikojnë BE-n nëse hyn që do të prishë vlerat e tyre. Diskutimi që ju Putini ka përdorur këtë sitez edhe Kosovën e ka sjellur shpesh për të justifikuar ato veprimet e ti. Po, situata midis Kosovës edhe çfarë po ndodh atje është krejt e kundërt, sepse Kosova është një popull krejt tjetër dhe janë në vendin e tyre. Dhe po, e mira e kësaj do ishte që ne vetë edhe Kosova në këtë rast të avancoj në integrimin e saj euroatlantike dhe do ta bllokonte për këtë. Po e mira është kësa situate është që po nxirret në shesh i gjithë politika e Serbisë që ndjek pranë Rusisë për sa i përket agresioneve të saj dhe bllokimeve që i bën hera herës Kosovës. Doktor Hoxhaj, janë katër shtete apo katër superfuqi që mund t'i quajmë kështu, është Gabriel Escobar, përfaqësuesi zyrtar apo emisari i lartë i Washingtonit për Ballkanin Perëndimor, kemi Miroslav Lajçak të Bashkimit Evropian, kemi Sir Stuart Peach, të dërguarin e Mbretërisë së Bashkuar në Ballkanin Perëndimor dhe së fundi ishte Gjermania me Manuel Sarrazin, i cili është shprehur, Ballkani është jo vetëm gjeografikisht në zemër të Evropës, por është në zemër të idesë europiane. Mirë po, këto deklarata kanë parasysh Ballkanin Perëndimor edhe Serbinë, por duket nga ana tjetër siç e diskutuam ne një lloj mission impossible për ta tërhequr Serbinë në Bashkimin Evropian, ndonse kjo do të ishte zgjidhja ideale. Për sa i përket këtyre deklaratave,
neve mi jemi njohë shpesh me deklarata të ndryshme, po për ato sa ko nuk ndiqen me aksione politike nga ambasadat, atëherë vetëm thjesht ngelen fjalë boshe dhe duke parë të gjithë ekosistem që ne vetë tani ndodhemi me lajmet dhe me zhvillimet, harrohen shumë shpejt. Për momentin duket e pamundur me klasën politike që është në Serbi, duke nisur nga Vučić apo duke nisur nga Dačić apo Vulin, me Dačić edhe kështu me radhë. Ata duken që janë shumë të vendosur në nacionalizmin që kanë dhe e shikojnë për sa kohë populli ka një mbështetje të këtyre tezave, ata do vazhdojnë, prandaj duan edhe të vazhdojnë jetën e tyre në politikë. Kështu që duhet të rishikuar qasja që duhet ketë me Serbin, dhe tani po duket shumë e qartë qasja e tyre që ato kanë, përsa i përket të drejtave të njeriut, përsa i përket paqes, dhe leksione duhet të nxire nga kjo që çfarë do ndodhi me marrëdhënien e tyre në Ballkanin Perëndimor, po nuk i shikoj mënyrën se si po sillen që do jetë shumë pozitive për ta, për çka dhe për te këtyre deklaratave që lexon. Pra ju mendoni që edhe në të ardhmen në rajonin e Ballkanit Perëndimor, Serbia do të mbetet një oaz i veçuar, ndërkohë që Shqipëria kërkon antarësim, Malizi është i ecur goxha lart në përshpejtimin e procedurave dhe me krijimin e qeverisë së re atje pritet një hov tjetër, po kështu dhe Maqedonia, pra mbetet vetëm Serbia dhe Republika Srpska, apo dhe Bosnjë-Hercegovina, e cila administrohet në makro nga Bashkimi Evropian, apo jo? Kështu duket, po dhe të shikojmë edhe qasjen ekonomike që do ketë në të ardhmen, sepse aktualisht në Serbi, Kina ka investuar goxha, dhe disa nga politikat e tyre mikroekonomike dhe makro, janë goxha problematike dhe janë kundra të disa politikave të BE-s. Dhe gjithashtu dhe borxhi publik i tyre që po shkon po gja i lartë, që është në lidhje ngushtë me investimet kineze, do krijojë një problematikë. Kështu që në të ardhmen nuk e shikoj që Serbia do ketë një avancim. Përteset duket që ka hapur disa kapituj, sepse ajo është edhe një taktik e BE-s të hapi kapituj që ti mbaj më pranë, se ditëmën që është po gja sensitive situata dhe marrëdhëniet që ata kanë, duke parë që ata e midis Perëndimit, po dhe Rusis. Po kjo krijon goxha pak kënaqësi dhe gjithashtu dhe krijon këto përplasje që neve kemi në Ballkan. Madje duke qenë se po arrim në fund, ishte edhe shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian gjatë turit të tij në vendet e Ballkanit Perëndimor, ai e nënvizoi qartë edhe në Tiranë. Në Ballkan ka influenca të qarta ruse dhe sigurisht që nuk bëhet fjalë për Shqipërinë, nuk bëhet fjalë për Kosovën, nuk bëhet fjalë për Kroacinë, bëhet fjalë për Rusinë, për Serbinë. Mendoj se ato ai do t'i thotë më mirë në Beograd se sa në Tiranë, se mund edhe të keq interpretohet, që për sa i përket asaja vetëm thjesht nënvizon që çfarë neve kemi thënë. Por duhet të parë se të në qeshor do kemi një mbledhje të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor, që është vendosur që do jetë në Paris, me rastin e presidencës franceze që ka Franca. Dhe aty, me sa kam parë në deklaratat që ka shprehur dhe Macroni dhe kancelari Scholz, do u propozojnë një rrugë, një tip roadmap, se çfarë do ndodhi me Ballkanin Perëndimor dhe me politikën e zgjerimit. Dhe kjo është një kohë gjithashtu interesante për neve të parë dhe të diskutuar në vazhdim që çfarë ajo do jetë vërtet, edhe në qoftë do jetë vërtet me impakt apo jo. Doktor Andi Hoxhaj, ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe opinionet që ndatë me shikusit e Euronews Albania. Ju jam mirë njohës. Ju falenderoj shumë për ftesën edhe jam mirë njohës dhe shumë për kënaqësi gjithmonë të jem me ju. Ju falenderoj. Ditë të mbarë dhe juve. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës nga unë Franco Egro, falenderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.